Një numër i madh i kartave të identitetit që i përkasin vitit 2009 kanë skaduar. Megjithëse një muaj përpara zgjedhjeve të 30 qershorit, qeveria garantoi se vlefshmëria e tyre do të përfundonte në fund të muajit dhjetor 2019, qytetarët kanë nisur të përballen me problemet e para. Jashtë mikrofonit, ata tregojnë se nuk mund të kryejnë veprime bankare pasi kartat e tyre të identitetit kanë skaduar. Ndërsa, burime zyrtare bëjnë me dije se nuk ka ardhur asnjë vendim apo urdhëres nga Këshilli i Ministrave në asnjë institucion të qytetit bregdetar ku të përcaktohet shtyrja e fatit për përdorimin e këtij dokumenti identifikimi. Ndërkohë, zëvendës ministri e Brendshme Rovena Voda ka deklaruar një ditë më parë se aplikimet për kartat e identitetit do të bëhen duke respektuar disa fasha kohore për 3 muaj të ardhshëm. Konkretisht, brenda muajit tetor do të aplikojnë vetëm shtetasit që kanë marrë dokumente biometrike të identitetit gjatë harkut kohor janar-prill 2009. Në muajin nëntor, ata që kanë marrë në periudhën maj-gusht 2009 dhe pjesa tjetër në dhjetor. Ndërsa shtetasit që nuk do të respektojnë afatet, do të mund të aplikojnë vetëm në janar të vitit 2020. Në Durrës, rreth 3 muaj më parë, në njësi numër 6 me rreth 43.000 banor, u hapën syrat e reja të aplikimit për pasaporta dhe karta identitet.